Kapelet mbeten përsëri në vendin e njëjtë, por jo edhe nxënësit. Kjo për shkak që maturantët e shkollës së mesme teknike Nejmedin Nigja e përfunduan rrugtimin 3 vjeçar dhe nuk do të kthehen më në këto ambiente. E për diplomimin e kësaj gjenerate, foli e para kësaj shkolle. Të dashur maturant, ju jeni gjenerata që keni dëshmuar energji, kreativitet, talent dhe vullnet për të ecur gjithmonë përpara. Nëpërmjet angazhimeve në mësim, në praktikë profesionale, në gara, aktivitete kulturore, sportive dhe projekteve të ndryshme, ju na keni përfaqësuar denjësisht dhe keni lënë gjurmë që do të kujtohen gjatë ndër ne. E për maturantët, një porosi e pati i pari i arsimit në Gjakov. Kudo që jeni, mos harroni vendin e juaj. Kontriboni shkollat të afro të profesionit. Asgjë tjetër, njeri bëhesh vetë me parime familjare, me parime të shkollës. Shkolla e mesme teknike Nejmedin Nigja, vetëm para 2 ditëve, me 19 maj, kremtoi festën e shkollës për ta përmbyllur më pas sot me ceremoninë e diplomimit të maturantëve.